Promovimi i vlerave dhe resurseve të trashëgimisë kulturore dhe jo vetëm ishte synimi i aktivitetit EJA në Dajç, në njësinë administrative Dajç. Pjesë e këtij aktiviteti u bë promovimi i vlerave të kulinarisë, trashëgimisë kulturore dhe asaj bujqësore. E pranishme në këtë takim të rëndësishëm për promovimin e turizmit ishte edhe kryetaria e bashkisë Shkodër Voltana Ademi. Kjo fundit në fjalën e saj tha se Dajçi është një ndër zonat më të mira të Shkodrës dhe Shqipërisë. Ademi vlerësoi organizimin aq të mirë të komunitetit të kësaj zone. Kur vjen një Dajç, ajo që të bën shumë përshtypje dhe që ma thon të gjithë vizitorët që kanë filluar të vinë në Dajç, është organizimi shumë i mirë i komunitetit. Fakti që vëhet dukshëm re që janë punëtorë edhe përpiqen të kontribuojnë në vendin e vet, pavarësisht se shumë prej tyre janë në emigracion, edhe gjaj rastin ti përshnes për atë çfarë ata kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë edhe pse janë jashtë për vendin e tyre, për Dajçin. Ajo që të bën përshtypje kur vjen në Dajç është fakti që pavarësisht vështirësive, njerëzit arrin të punojnë shumë, prodhojnë edhe çesin produktet e veta pavarësisht vështirësive që paraqet edhe vet koha. Dajçi ka një histori transishme jo vetëm për zonën e vet, për Shkodrën edhe për Shqipërinë. Në Dajç, për te i besimeve, ka dhe figurat të tjera të ndritura, që kanë dhënë një kontribut të rëndësishëm në art, kultur, trashëgimi, në histori, në mësim, të cilët ne përpiqemi shpesh herë në të aktivitetet i kujtojmë edhe të nderojmë për atë çfarë ata kanë dhënë. Ademi ndër të tjera tha se aktiviteti i sotëm vjen me synim promovimin e vlerave dhe promovim të kësaj zone. Promovojmë vlerat e kulinarisë, të produktit bujqësor, por edhe artizanal të Dajçit. Ne kemi menduar që zona është një ndër zonat më të pasura. E duke qenë e tillë, pavarësisht se ajo njihet si e tillë, ne mendojmë që në çdo zonë, edhe në Dajç, ta promovojmë atë produktin e vet dhe t'i bëjmë të gjithë ata që duan ta shijojnë të vinë këtu. Dhe kjo është rrisia e aktivitetit që organizojmë këtu në Dajç. Falënderim të gjithë atyre që punojnë, fermerëve, bujqve, grave të artizanatit, zonjave të shtëpive që na kanë mundësuar dhe ushqimet sot, si një mënyrë e re për ta promovuar zonën. Unë shpresoj që kjo është edhe një adresim tjetër, që jeni edhe një vëmendje tjetër, që je i japim territorit të komunës së Dajçit, me atë çfarë përfaqëson, me pasurinë e vet më të madhe, që janë produkti i vet dhe njerëzit e vet. Njësia administrative Dajç është një ndër zonat më të mira të bashkisë Shkodër, e njohur për bujqësi dhe traditë.